Zonja dhe zotërinj, mysafirë të nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin tonë dhe t'juajin në Odeon. Mirëmbrëma Naim, mirëmbrëma Lora! Mirëmbrëma, mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptarë, kudo që të jeni e ngado që të jeni. E ja ku jemi bashkë, jemi këtu në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur, këtu në Odeonin Pellazgo Ilir, në Odeonin Shqiptar. Jemi këtu në Radio Televizionin 21. E, si për çdo javë, do të kemi shumë çka të bukur, do të prekim edhe tema interesante, do të kemi mysafirë të jashtëzakonshëm, do të kemi humor, metaforë, satirë, alegori, do të kemi këngë e shumë çka të bukur në mënyrë që e, në këtë vikend ju të kaloni sa më mirë, të kënaqeni me këngën e bukur shqipe, me humorin, me përvoja nga më interesantet që bëhen si pista të ardhmërisë tonë, kur që të hapim dyert e suksesit në bazë të përvojave të njerëzve që kanë dhënë, kanë çfarë të japin e ka mbartin në kurrizin e tyre një bagazh të tërë krijues, një piramidë të tërë krijuese. Oh, moj nusja jonë, Çamëri, të kënane të kam bi, kemi në një truall, një shtëpi, nuk na ndan asnjë njeri. O moj nusja jonë, Çamëri, me kënane të kam bi, Kemi në një truall, një shtëpi, nuk na ndan asnjë njeri, o Çamëri. E, e përsërita që ta këndojmë e ta duartrokasim bashkë. Një këngë, se historia jonë është shumë interesante. E, Edhe këndojmë, edhe vallëzojmë, dhe lotojmë njëkohësisht. Edhe e përjetojmë bukur. Ngase është si duket krejt jeta jonë aty. Edhe vujtja, edhe dhimbja, edhe suksesi, edhe dashuria, edhe jeta sociale, edhe të gjitha janë bashkë. E bashkë me ne është edhe vetë Çamëria, plaga jonë që kullon për 80 vjet. Jemi në në një përvjetor, ta quajmë kështu në kuptimin më të mirë, e akademik që do duhej të realizoheshin edhe akademi të tëra për të sqaruar uh, fatin tragjik të asaj pjese të kombit tonë, se unë e dëgjoj shpesh thojnë çamët, çamët, çamët. Çamët janë shqiptarë, siç jemi ne, kosovarë, apo vlonjatë, apo është pjesa e atdheut, po që dhemb e kullon gjak 80 vjet. Kur sonte, le të falenderojmë nga zemra ata që janë suporti i fuqishëm. E mbështetja jonë e mirë, Sponsorët tanë, po po, duartrokitje. Ha, duke filluar nga sponsori gjeneral që po ndërton një qytet me vete pranë qendrës së Prishtinës, e dizajnuar në nivele të jashtëzakonshme, në nivele të evropiane, botërore, një standard i lartë, shkon aty dhe nuk del pa shtëpi. Park, rezidencë, realizuar nga Berisha Group, Prishtinë. E kush na veshe, kush na rregullon, na ondullon, na grimose. Prit, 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 se ko me fol Miria. Apo, e. E falenderojmë përzemërsisht Agonita Hair në Fushë Kosovë. Faleminderit, Agonita Sogojeva. Edhe e, e kemi pas bërë si slogan Buja ka buja, po në realitet në vazhdim do të vinë ato që sjellin uh, humorin, alegorinë, satirën, mbi të gjitha gazin në shtëpi tuaja e në shpirtat tonë. Zonja zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja! Mirëmbrëma, Dhe zemra qështu. Gjithë Për juve dhe për krejt shqiptarët kudo që janë. Gjithë frigohna që pe bon si shqiponjën Enver Hoxhaj që e ka pas bo kështu. Tjera herë ko me bona, se s'më pas ka shku menja. Qështu, a? Ja, qështu. A. Pa që shjeni shpia juve, bre. O, no. E, çfarë publiku i lezetshëm. E, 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 e. Dashuri të madhe edhe për juve, se kokit shumë të mirë sonte. Që? E, o, më i mirë. Ha. O, që jam lodhë, jam dek të ngajt mas konatit edhe s'un e nxuna. Po pse çka tu dufke qaq shumë që e njëkshe? Qysh more ça më dëfte? Djali i tina, Po. ka nis me kalu me atë kojshikën tonë e Lazrajkën. Tani e ça ka të keqe Qa aty? ka të keqe i ka propozu edhe martesë. Po ça ka të keqe aty? Qysh more ça ka të keqe, po ti a e din ça ka ba ajo këtë n'jetë vet. A e din? Sa polici, sa mishturi, sa gjenerali, sa Abu Dhabi, sa Dubai, sa o zot, e morën familjet e ma? Pse bëllmi? Ma e zoja edhe ma e mirë nuk ka hiç. Po lebe, ma e zoja nuk ka. Ajo, ma mirë që i ka bo që ato që tash, se i bjen që ka përvoj pune, plus o me pedigre. Jo, po, po morali o n'pytje, ajo nuk e ka, oj zhyrë. E ka, e ka, bile pak ma theksun se unë e ti bashkë. Pse kishe qysh? Banesë t'vet, po. Xhipin e vet, po. Shpinë e vet n'deti, po. Plus biznisin e vet. Shpinë ti paska? Po. Wow! Po na po knaqim të verën, mori të shku të u la, jo të nejtë të mu kollë. E? Po e mirë të ka bërë na im. Po po shkojsha pra mi thonë të ngojt ati me marrë sa ma shpejt, mos mi ikë pi dore. Jo, ka dalë shkojna bashkë, ja u bojna për hajr. Veç para se me shku, ja u bo për hajr, Po? duna njëherë me të limu ka shpina dhe ka balli. E, pse atë qatë shumë po më dëshë, a? Po nuk o që jom të të dashtë qatë shumë. Po? Po në shpinë duhna me këqyrë. Ja të kanë dalë, ja ka nisë me të dalë krahët e melaqës, ja në ballë ja ka nisë me dalë brinat e dreqit. Ja po mire, kiva, Po po de? me, me të kallzu. Unë Ha. isha kështu në top form. Një me a? Isha Një me a? Gjina, djem të rrugës të nguc, bile më Qyq? parë zi të ardhë. Pa, të ngajtë, ne po më nanë njani. Ta, a po shkoj me pi kafe, thash, pse? Po. Po, kom firmë teme, kom kamiona, kom bagera, kom Mercedes, kom BMW, gjithë shka. A kia? Po ty apo të vinë femën a shofer? A e din unë që kesh të të kallzu që jena të e renovu pak shpinë. Po, E lore, kom thirr atë mjeshtrin me mi ndreq xhamat. po. Po e thira, erdh, si e ma mirë ja nis me punu mi ndreq xhamat, ai djali punoj ke, a din. Po. S'kom di gja veç dera, bam, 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 bam. Po afrona thash, kush a? Ta mjeshtri i xhamave. More thash, unë e një mrena e kam po punon. O, tha unë jam, tha veç e mra, tha për dritare. A unë, marr, të fshi Po. sobën, të bëj të sakër vizllim, ti marr do petale trandafila, Ha, ti gjuj në për tokë, pa, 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 në për krevet, prr, pa, pa, të bëj romantik, o zot, e ti dhezi do qira, të bëj kitë sobën me qira, që Ah. tash t'ja bëj surprizë burit kur vjen. pa. Vjen ajo në fap në kom. Oj zemër, oj luqka, o ludha mujte. Në ati kështu me entuziazm, a din, demek, Po, ish nala i qështu. A u dik kusha? Ma prishi surprizën e gajt. e kam një farë dosti, Bacon. Po? Ai thot dashuria bashkëshortore. Çka thot Gjallë mish me ditë? njerëzillëkin e... Po normal, një dashuria bashkëshortore shton njerëzimin. E dashnia njerëzore e vetëm e përsos atë ma shumë. A, e bukur. Natën e mirë! Natën e mirë!